Drejtoria e përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe strukturat e saj të specializuara të bashkëpunimit ndërkombëtar dhe hetimit të krimeve vazhdojnë të jenë të përqendruar në vendosjen përpara drejtësisë të personave në kërkim ndërkombëtar. Vetëm në 7 muajt e parë të vitit 2024 janë arrestuar me qëllim ekstradimin drejt vendit ton 80 persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar, nga të cilët 74 shtetas shqiptar dhe 6 shtetas të huaj. Ndërkohë, gjatë së njëjtës periudhe janë ekstraduar dhe transferuar drejt vendit ton 58 persona të shpallur në kërkim ndërkombëtar, nga të cilët 53 shtetas shqiptar dhe 5 shtetas të huaj. Sjellja në Shqipëri dhe vendosja në dispozicion të drejtësisë e personave të shumë kërkuar nga prokuroria e posaçme ka vazhduar me intensitet të lartë dhe gjatë muajit gusht 2024. Në bashkëpunim me prokurorinë e posaçme dhe prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm, departamenti i bashkëpunimit ndërkombëtar dhe Interpol Tirana vijon me intensitet shpalljen në kërkim ndërkombëtar dhe shkëmbimin e informacionit me shtetet dhe organizatat partnere për personat e kërkuar nga drejtësia, krahas punës profesionale hetimore dhe gjurmuesve të njësive të specializuara pranë departamentit të policisë kriminale.